Përshëndetje, sot jam shumë e lumtur sepse do të bëj një nga videot që unë e pëlqej shumë, por më shumë se unë e pëlqeni ju. Është videoja ku unë do të provoj disa ushqime, originale dhe fake, dhe ju do të shikoni nëse unë do t'i gjej ose jo. Ndërkohë që unë po bëhem gati, po mbyll sytë dhe vazhdojmë. Fillojmë me Milkat, kush janë originale dhe fake. Kështu në pamje, në dukje, në prekje duken, unë shikoj, po nga prekja duket sikur janë njësoj. Kjo ka shumë aromë të mirë portokalli. O zot, një shumë të ngjashme. Më shumë është jovi kjo. Po se Milka për këta, po janë shumë të ngjashme, ju betojmë. Juhu! Sa gëzojmë. Po e provoj edhe pak. Vetëm mund të dalosh e shumë pak te kjo çokolata, se më duke se ishte pak më e idhur se sa kjo. Por ishin, do më thënë 99% gjanin. Ajo 1% ja, shëqyra rita taj qej. Tani do vazhdoj me një pije. Tani do gjejmë se kush është Choco Drink Nestle e vërtet. Ti mbaj një rerun. Ku di unë kjo s'kur bjem shumë e po. Oho, edhe këto njësoj. Kjo është si me më shumë qumësh. Po zjef të majtën dhe shpresojmë që ta gjejmë. Bum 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 bum. Yes! Kishte më shumë shi e qumëshi, me thënë të vërtetën, të pje pak se po më pëlqen shumë. Super e mirë. Kurse kjo në gjante, por nuk e di pse. E gjeta. Der tani 2-0, kam gjetur 2 ushqime. E gjithë sfida do jetë një ushqim dhe një pije. Tani kemi ushqimin. Po tani e fajime që do t'i gjeti gjitha. Në qa të bëjun që i një? Aman ishin shumë të ngjashme, sidomos biskotat e para. Nuk e di që do t'a gjeja, ja ku t'a kotë. Tani, Alfo po më thoshte që unë mund t'i daloja shumë nga mënyra se si do t'i prekja nga forma, kështu që i ka prerë në mes, ose anash nuk e di si i ka prerë, por unë do provoj që t'i provoj. Do provoj që t'i provoj. Ta them që tani që kjo është lindë. Pritë se më të një qaj kjo tjetëra, nuk e di. Pritë se një qaj ka. Po e treq dhe njërë. Në gjaj shumë, po lindë është lindë edhe jam 1000% e sigur që është kjo. Qa të baju që i gjetë të gjitha tani? Unë i kam fajës. Nese, dherë në fund të sfides nuk i djetë, mund të ke dhe ushqime që nuk do t'i gjetë, sepse kemi shumë të ngjashme, disa ushqime që do t'a shikoni dhe ju, kështu që qëndroni këtu, dhe vazhdoj me një pije tjetër. Mos i mbush plot, mirë. Gati.
Tani radhën e ka Lipton Ice Tea. Duhet të gjej se kush është çaji me pjeshk original. Dua t'ju them që të dy ngjajnë shumë, pasi unë di kam provuar dhe ditë më përpara. Por tani është sfida që më së mbyllur mbas edhe s'mund ta gjej, kështu që nisim. E gjejta. Tani. Sa erë të mirë. Më kujtohet kur ishim të vegjël që pinim ato çajrat me këta aromën që ishin ca si kokriza dhe i tresnim tek uji. Se di nëse ju keni pirë, po unë i pia shumë. Po tani kjo nuk bie erë, kurse kjo bie shumë erë. Tani është vetëm te aroma është ndryshimi se në shije unë i kam njësoj. Se mos e kam bërë këtë çaj më të lirë kështu me aromë, nuk e di. Mos është i lirë ky dhe është me sheqer dhe ky është me i mirë është pa sheqer. Nuk di të ecë me logjikën apo me shijen. Duaj që ta gjej. Kë ka më shumë shije. Po me logjikë nuk mund të jetë me i shtrenjtë dhe me më shumë sheqer. Do ecë me logjikën, edhe do them që ky është Lipton Ice Tea, por me shije do mendoja se do ishte ky, se duke si më i mirë, por do them është ky. Nuk e gjeta. Pse duhet të ecësh me logjikë? Ky është rasti kur ne duhet të ecim me parandjenja dhe me zemër. Unë për këtë isha, kjo ishte shija, po logjika më tha mbas se do ketë shumë sheqer dhe do jetë ky. Kështu që... Kështu që njerës... Ti ndrova. Me ke ndruar? Po. Ky është Lipton Ice Tea. Ka më Lipton është këtë. A tjetër është Lipton. Po ti i ke ndruar. Ama unë e gjeta. Në gjeta. Seriozisht. Unë që ka me zhuar. Jo, jo njerës, e s'ni me logik. Do me thënë ky që nga Lipton Ice Tea. Po e tregove në kamerë që ke ndruar. Atër, Alfo mi ka ndruar. Në të vërtet, kjo është Lipton Ice Tea, vërtet, por ma kishte vën kështu, që ta shikon të ato ta gjeja. Unë me logik, me ndova që është kykshu, që po e kthe dhe njëra që thash, njërës në jetë e cini me logik, me veprime matematikore. Nejse, shaka. Atër e gjitha dhe këta, më vjen keq edhe pse Alfo mundua të mindroj, edhe të më bënte sikur unë se kësha gjetur kur ja pasyt, më vjen keq, por unë prapë e gjeta, mos më bëjmë me hile. Vazhdojmë tani me një ushqim. Sfida sa vjen dhe bëhet me vështirë, sepse do të ketë produkte që mbase edhe nuk i gjetë dot, janë shumë të ngjashme, si për shembull tani kemi kos frutash. Njëri nga kosa do tjetë original dhe pak me i shtrejnët, a i nga Emi, dhe njëri është shumë i lirë, kështu që të shojmë nëse do të gjej dhe të dy kanë shjenë e lullështrydhjes. Më vjen njërë lullë është rrëdhje këtu. Kjo që shia që janë ka super. Të mos e dirë. Shia super, të dy shumë të mirë, po dalë të provoj një. Këj më dukë si me i trash, me i mirë nuk e ti. Mendoj që kjo është a i kosi me i shtrenjtë edhe original. Të sho? Që ta fa? E po s'kam qa bëj që i gjej, Alfo më shikon ande këshu, s'kam qa bëj. E dhe me vërte e shumë i mirë. Po jo, moti që se i gjej të qajnë. Tani do vazhdoj me një pije, e dini me qa do vazhdojmë tani? Me ujë. Do zgjedh ujë original që është nga Qesma dhe ujë të blerë, ta shikojmë do t'a gjej ujën, presim. Tani gati për të provuar ujin e Qesmës dhe ujin e Blerë. Duat ju them që do e kem super të vështirë, sepse këtu në Zvicër uji është shumë i mirë dhe uji i Qesmës. Kështu që nuk e di.
Janë njësoj. Nuk daloj as nuatje se normalisht uji nuk ka asnjë lloj arome. E tani është sfida më e vështirë nga të gjitha këto ushqimet. I bler. Këtë e Ky i blerë, ky u i qesme. Ky është i blerë? Jo, ky është i blerë, thash. Për këtë thash? E nuk e gjeta. Gabova. Pra, kam gabuar, ky është uji që është i qesmes dhe unë thash u i blerë. Më në fund gabova një, për syrin e keq. Atëherë, tani do të vazhdoj me një ushqim. Ka shumë, po këtë dorën këshu se di pse e mbaj. Ka shumë shije lajthi, kjo. O zot, kjo është shumë e vështirë. Do me thënë unë u tejlën nuk është që ja shumë. Kjo më gjanë si u tejlën nga, nuk e di nga asha që më le. Po edhe kjo ka shumë shi e lajti. Ka të sjetë. Nuk jam unë për ëmbëlsira, jo. Të dyja janë njësoj, ju betohem. Po zjedh këta ku është. Kjo është Nutella, kjo jo. Mos. E gabova. Po kishte shien fix, ju betohem. Po dhe kjo në gjante shumë, gjante. Ajo Nutella është, po edhe për këtë dyshova, e zjedha kotë në momentin e fundit. Dhe me që jemi tek Nutella, ju përshëndes me këtë Nutella në lockë. Tani të vazhdoj me një pije. Tani duhet të gjej fantën originale dhe nuk e di nëse do t'a gjej sepse dihet që këto pijet me portokall janë të njajta. Po unë e kam një shqis shumë të fort në hapjen edhe po thuaj se nga nuatja i gjej më shumë se sa nga shija. Kjo bie erë portokall. Po dhe kjo bije. Këto që nga dhe në aromë njësoj. Oho, këto janë njësoj fare, pa mundur. Wow! Deri tani, uji edhe kjo pija, pra fanta është me e vështira për taj gjetur. Ka të them. Ka të them, o. Dhe se piva pos. Pe vënë shumë këtë sfida. Atëherë. Pritim bërë njëre. Kjo më vjen si më Fanta, se di. Janë shumë të padallueshme. Po shkoj me këtë, me Fantën, edhe me këtë, me pije tjetër. Këtë e kam gjetur kot, ju betojm që kam gjetur kot. Ja futa kodën, më thënë, janë fix njësoj. Qofse ju doni, mund t'i provoni, në shtetin ku jetoni, një pije me portokall, si kjo dhe një Fanta dhe do ta shikoni që janë identike. Bëni dhe ju këtë provë, pse jo. Vazhdoj me një ushqim tjetër.
Tani është rada e çokoladës, duhet të gjej se kush është çokoladë lind dhe kush nuk është, pra originale dhe fake. Njëra nga çokoladat është shumë e lirë, më pak se gjysëm euro, dhe njëra është mbi 2 euro. Kështu që nisim. Erë çokoladë me qumësh. Shumë më mirë. Arvati bia erë. Ka tjetër? Ka. Nga aroma. Edhe nga shia. Më vjen keq, po tani, po mos arrim të njohim dhe lindin, i bie që koca ham. Kjo është lind edhe nuk ka çokoladë që ti ngjaj apo konkuroj, është super. E gjeta. Me qëra fjalla po a dhe pak se. Ja super. Tani është radha e një pijeje që unë nuk do t'ja them emrin, nuk do t'a përmend fare emrin e asaj pijes, por ju do t'a lexoni kur të vi këtu. Bëhet fjalë për birë, unë do të gjej se kush është bira origjinale dhe kush jo. Kur të vi këtu, ju do t'a shikoni. Dhe emrin kësaj bire, unë do t'ja vej larg qoftja, pra qoft larg nesh. Sepse kështu e ka emrin, nuk do t'a përmend fare gjatë gjithë videos këtë lloj emri. Besoj se ju tani keni parë larkë qofte. Këta zhurmat, kësh. Tani do gjejmë kush është larkë qoftja. Sa e mirë kjo. Atëherë të dyja më duken shumë të ngjashme, janë normalisht të dyja birra, të dyja ngjajnë. Edhe larkë qoftja është kjo. Kjo që janë ka larkë qoftja, që mos ju kujtoft të emri. Dhe tani vazhdoj me një ushqim tjetër. Tani është një moment shumë i bukur, këtu kam dy vezë, njëra është Kinder dhe njëra është Barbie. Unë duhet të gjej se kush është veza e vërtet, pra ajo veza Kinder që të gjithë e njohim. Dhe tani pa unë përkohë, unë do filloj t'i hap dhe të gjej shijen duke i provuar. Të dyja janë me dhurata më duket. Bëjmë tëk tëk tëk. Dhe shohim. Dhe në prekje dhe në letra janë shumë njësoj. E do t'a kafshë e kështu se qeshtë. Tapim dhe këtë tjetërën. Ko është pjata këtu. Më besoni që është shumë sfidë e bukur. Edhe uroj që edhe shumë youtuberit e tjera t'a bëjnë, se është goxha, goxha argëtuse. Juftoj që t'a bëni t'i gjitha, se do knaqeni. Tani do t'i kafshoj të dyja, një këta, një këta. Shumë shi e mirë, në gjanë me Kinderin, tani të shikojmë dhe këtë tjetërën. Në gjanë një soj. Me thënë të vërtetën, mund të kemë vite që s'kam vërën Kinder, edhe ja kam arruar pak sa shijen. Kjo më gjanë si Kinder dhe kjo më gjanë. Ta shikoj dhurat, patë si i ka, nuk e daloj do të. Masot janë njësoj.
ka goxha shihet mirë, shumë është çokolat, nuk e di. Po edhe kjo. Kjo bie shumë është çokolat. Nuk e di. Doja fus kot, sepse në të vërtet janë njësoj. Tek shija, tek pjesa kur e shijoj. Kështu që po shkojmë me këtë. Dhe po e shikojmë. Mos. Nuk e gjeta. Ok, s'ka problem. Kjo ka qënë kinderi. Po të dyja kanë shije njësoj, sepse të dyja me çokolat të zezë të bardhë. Ju mund të shikoni që dhe kinderi prenda e ka të bardhë. Dhe nëse jeni kurios se çfarë dhurate më ka rënë, ta shikojmë te kjo Barbie. Më pas ka rënë një zemër. Është kjo zemra roz. Nëse keni arritur deri në këtë pikë të videos, më bëni një koment një zemër roz ose një zemër lila, çfarë të doni ju. Dhe të shikojmë pak, ta hiq pak këtë se po më pestis. Të shikojmë pak edhe te kinderi. O, më ka rënë diçka me robot. Nuk jam unë për këto punë. Ky është një robot edhe nuk është i kam shumë qejf, po e le, nuk po e ndërtoj. Nuk e di nëse ju ka pëlqyer kjo video. Nëse po, mos harroni të bëni një like dhe një koment, sepse kështu më motivoni që të vim video edhe më të bukura. Vazhdo të shihemi në videon e radhës. Ju puthe gjithve.